Pjestarët e policisët e tovës rrëth orës 12.20 minuta në rrugën 113 në të tovë kanë arrestuar personi me inciale më dhe 36 vjeqar nga Shqipëria, i cili në rajonin ton ka qëndruar i pala imruar dhe pa as një dokument për identifikim. Ajo është mbajtur në stacion policor për procedurë të mëtejshme. Mbrëm rëthorës 21.30 minuta në fshatin Bozharan të Gostivarit, pjesarët e policisë kanë arrestuar personin GJE 65 vjeqar nga fshati Banjic për shkak se ka kryrë prerje ilegale të drunjëve. Drunjët për të cilët nuk ka patur dokumente janë gjetur dhe dorzuar tek policia pyore është kryer hetem dhe punot në zbardhje e rastit. Brëm 10 minuta pas mesnat e pjestarit e policisët e Tovës, kanë arrestuar 36 vjeqarin me iniciale BB nga të Tova, i cili ishte denoncuar nga prinderit e ti se rrëth orës 22 në shtëpin e tyre, është sjelur në mënyrë agresive dhe i ka kërcenuar. Ajo është mbajtur në stacionin policor në të Tovë për zbardhjen e rastit. Mbrëm rëthorës 21-25 minuta në rrugën Goce Delqev në Gostivar, pjesëtarët e policisë kanë arrestuar personin 36 vjeqarin F.A. nga një fshati Gostivarit, i cili ishte denoncuar nga gruaja e ti 25 vjeqare, se e ka sulmuar atë dhe djalin e vogël. Personi në fjallë është mbajtur në stacion policor në Gostivar për zbardhjen e rasit dhe dhe të ketë padi adekuate. Brëm rëthorës 21-20 minuta pjesaret e policisë Gostivarit kanë arrestuar personi me inciale VB31 vjeqar, i cili ishte denoncuar nga vëllau i ti për sulm fizik, punohet në zbardjen e rastit. Djerës orës 18.30 minuta është denoncuar se në autostradën Shkup Tetov në afërsi të këthesës për në grupë qinë, Vetur e tipit të reno me targa të shkupit e drejtuar nga 20 vjeqarja me inciale zëmë nga fshati Moran ka dalur nga rruga. Në aksident, dy bashku në vetur HM 26 vjeqare dhe 51 vjeqare e së nga i njëti fshat. Kanë marrë lëndime trupore, është kryer hetim në vendin e njarjes.